Përshëndetje, faleminderit shumë që kishit gjetë kohë me qenë pjesë e misionit të pasdites, edhe me ndo disa detaje rreth librit tënd me shikuesit e misionit të pasdites. Faleminderit, përshëndetje edhe për juve, faleminderit shumë për festën. Muaj më parë keni botu librin tuaj të parë me poezi që quhet Sogjetar të Hënës. Po më intereson me ditë pse ky titull. Fillimisht për të vënë titullin një libri është përgjegjësia e madhe për të jonë, dhe unë kam pas të vështirë këtë rrugë, kam pas një titull pune tjetër për librin tim, por pastaj e tham shpesh, pa tham sërish të varet nga disponimi si e ke vendosja titullit librit në aftast, dhe unë kisha atë disponim nëse shihet konvertina e librit është partëzi dhe vendosa ta emnoj Sogjetar të Hënës. Sogjetar është, të më thënë, ajo ruja që i bët një parashpirti të vetmuar, që i këndon bukur jetës dhe gjithë që e të përtil të jetës. Qëfar mesazhi saktësisht përqen ky libër nga ju? Faktikisht munduam gjithmonë që epilogun e poezive, dhe më thënë ta kemë frymëzuese dhe jo asnjëherë, dhe më thënë, një mbyllje të tresht ose të vrasht, thamë ashtu. Frymëzuese për faktin që mendoj që kur nuk ekziston një fund dhe çdo fund është një rifillim i ri, pavarësisht se në çfarë rrethon as gjendës apo në çfarë rrethon as jetë. Dhe mesazhi i librit mendoj që shpreh një optimizëm dhe një tërheqje drejt të mirës dhe vullnetit për një jetë pasur me çaste sa më të bukura, por duke mos i përjashtuar të çastet e hidhura, sepse gjithmonë e kundërshtasht ajo që na vërteton tjetra. Mirë, Sogjetar të Hënës është një përmbledhje poezish nga ju. Deshta me ditë sa poezi përmban brenda libri, cilat janë tematikat edhe sa kohë ka marrë me i shkru gjithë ato poezi që janë brenda librit Sogjetar të Hënës. Libri ka gjithsej rrëdhë 65 poezi, libri është ndarë në cikle, tema poshtë e librit është dashuria, por trajton edhe tema të tjera, ato sociale dhe të tjera. Mirë, 65 poezi, apo jo? Po. Cilën prej tyne me titull kështu na e kishe veshu pak? Këtë ndamjën e poezive e kam shumë vështirë të atoj. Shumë vështirë. Për arsye se këtu poezi përkosin periudhës rreth 4 vjeqare që ujtë, të më dhënë prej vitit 2015 dhe tutje. Janë disa prej poezive, kujtoj më të mira që i kam grumbullu dhe i kam votu këtu anis, dhe kam edhe një numër tjetër shumë të matë në citërushëm që janë ende pa votuar. Por kam lexuar, dhe më thonë, disa nga poezit e mija në për këto eventet të ndryshme të kam bajtë dhe që janë pjesë e librit ato poezi. E tani, them që ta ndaj poezin kur s'ki me fluturue, ndoshta. Okej, po dëgjojmë edhe tona, po du me të pytë pse keni zgjedhur ta shkruani në dialektin geg librin. Okej, kur s'ki me fluturue. Me troha buke, gjdoherë tu e shku sofrën. E mësoj me hangër vetë, me majët e gishtrinjeve. Pi ujë pri grushtit të ti dhe shpirti ju ba djerë. Si skulptori shekullit e gdëndi për qepin e vetë. Ashtu ka dashtë, mos me uhetu e bjesh ka skalitur në shpirtin e sajë. U rritë, ju rritën edhe kratë. Ajo nuk u shqehe i ma veç në përmijat kukës barë. Nuk ulej në sofrë me kreun e vendit bashkë. E shonë të marfin dhe ligjet e ti, për keqen që bahet edhe më ke, qante sa dhe grushti ti mbushe i plak. Kur gja nuk e pashit madhe në shpirtit plak në vezur, për një sofer plak. Sofra në gjysë më nda, prej ofshamës. U gjaku u prish, e harruan edhe krishtlindje. Kur s'keme fluturue me sajën e kuqe, qelit, edhe 30 vjetë kemi i pi lotët tu, prej grushti ti, shpirtin me ndi me tërmija pupe në meqin për ti. Kur s'keme pluturue në përqel, ashtë me madhe, zërë se i qëndron shpirti pa u ty të erë në tropa.
Falënderit shumë Blerina për këto vargje. Tash kisha dashur me të pyet pse e ke shkruar në dialektin gjek librin tuaj. Shumica e poezive, mos them gjitha, por shumica e poezive të mia janë në dialektin gjek, më konkretisht në të folmën e kosovarishtes. Është vështirë të shkruhet, kujtoja në dialektin gjek, por dialekti gjek shpreh një ndjesi dhe bën poezinë më të afërt. Dhe i askun më mirë se sa në dialektin gjek nuk i folet një ndjenje ose një ndjenje të cilëtër si dashuria. Mirë, me profesion jeni fizikante, por e pëlqenin shumë edhe poezin. Cilën më shumë e preferoni, apo me cilën kishit pas qef që t'identifikoheni ndoshta edhe në të ardhmen? Faktikisht është vështirë t'i ndash për arsye se gjithmonë qëndroj pas asaj thënies që shkenca të do komplet për vete, por vjen në një periudhë jetës kur vetëm shkenca të më thënë e bën njeriu të ngurtë, sepse shkenca të mëson me mendu prej pikës A deri në pikën B, ndërka që në art, më konkretisht në poezi, në këto që e bojon, është dhe më thënë një liri më madhe, dhe sikur zhveshësh ose largohësh prej atyre prangave që i ke dhe fillon të imagjinuesh, sepse ne dim që imagjinata nuk ka kufi. Mirë, unë po të falenderoj shumë që ki gjetë kohë me qenë pjesë e misionit të pas ditës edhe me ndo disa detaje rreth librit tëndë me ne këtu në studio, po ashtu edhe me shikuesit e misionit të pas ditës edhe radio televizionit Dukagjini. Unë ju falenderoj shumë juve për festën, ishte shumë klasë.